Požar во стан во Тетово во урбаниот блок 70 заврши фатално за 76 годишен маж, додека неговиот 51 годишен син се здобил со повреди, изгореници на лицето и екстремитетите. Në thonë rreth orës 19:49 në repartin e urgjencës kirurgjikale është sjell pacient i moshës 51 vjeçare me inicialet MS, i cili ka pasur disa lëndime trupore, përkatësisht domethënë djegje në dorën e gjatë dhe në fytyrë. Po ashtu domethënë në repartin tonë është bërë sanimi i plagëve, është dhënë terapia adekuate për llojet e plagëve dhe më pas për shkak të simptomeve të cilët i ka pasur intoksikim nga timi është dërguar domethënë në repartin internistik për trajtim të më të qeshëm. Po ashtu domethënë prej aty është dërguar edhe në repartin infektiv për të marrjen e terapisë adekuate. Gjendja e pacientit është domethënë mirë dhe është lëshuar për trajtim shtëpiak. Причините за пожарот се уште не се официјално потврдени, но постои сомневање дека бил предизвикан од плинска боца користена за грејење. Në të njëjtën banesë para disa ditëve, domethënë para 10 ditëve kemi pasur njëjtë zjarr të paraqitur dhe kemi intervenuar ne si zjarr fiks. Shkaqet dihet se ai ka përdorur edhe bomboll gazi, të cilët ndoshta e ka harruar. Mirë, po për këto informacione më shumë detaje mund t'ju jep prokurori i cili mbrëmë ishte në vendngjarje. Јавниот обвинител нареди обдукција на телото на починатиот, како и вештачење на станот со цел да се утврди точната причина за пожарот. Në vend të ngjarjes nga zjarri ka ndëruar jetë një 76 vjeçar, pra me inicialet OS. Mjeku nga Spitali Klinik Tetovës ka konstatuar vdekjen nga plagët e marra, kurse gjithashtu gjatë tentimit për të shuar zjarrin, lëndime apo të djegurina ka marrë edhe djali i tij mas 51 vjeç. Në vendin e ngjarjes, inspektimin e ka kryer prokurori publik dhe pjesëtarët apo ekipi nga sektori për punë të brendshme Tetov. Од противпожарната единица информираат дека поради грејната сезона во последно време е зголемен бројот на пожари во стамбени објекти и деловни простории.